Ka shkuar në 5 numri viktimave nga koronavirusi në Kosovë, ndërsa deri më tani numërohen 184 të infektuar. Qeveria në detyrë e Kosovës ka vendosur të ndryshojë orarin e ndalimit të qarkullimit të qytetarëve dhe automjeteve private si mas për të parandaluar përhapjen e koronavirusit të ri. Në Maqedoninë e Veriut, numri i infektuarve me koronavirus ka arritur në 599, ndërsa 26 persona kanë humbur jetën. Në Maltëzi, 241 persona rezultojnë të infektuar me koronavirus dhe janë shënuar 2 viktima. Në Serbi, numri i infektuarve është më i lartë, 2447 vetë, ndërsa 61 persona kanë humbur jetën. Ndërsa në Greqi janë 1832 të prekur, ndërsa janë shënuar 81 viktima. Shifra e të prekurve nga koronavirusi në të gjithë botën ka kaluar mbi 1.400.000, ndërsa mbi 82.000 persona kanë ndruar jetë, ndërkohë që mbi 300.000 të tjerë janë shëruar. Në Itali, 604 persona kanë humbur jetën në 24 orët e fundit, ndërsa në total janë regjistruar 17.127 viktima. Ndërkohë regjistrohet rënje e numrit të infektuarve. 3.039 raste të reja. Në Spanjë janë 14.045 viktima në total, megjithatë 24 orët e fundit ka patur një rritje të numrit të vdekurve me 743 viktima. Deri tani numërohen 141.000 persona të infektuar. Në Gjermani janë shënuar 107.663 raste të prekur me COVID-19 dhe 2.016 vdekur. Në Francë janë prekur 109.069 persona, nga të cilat 10.328 kanë humbur jetën, ku 1.417 persona në 24 orët e fundit. Në Iran numërohen 62.589 të prekur dhe 3.872 të vdekur. Në Britaninë e Madhe janë prekur 55.242 njerëz dhe kanë vdekur 6.159 të vdekur, 789 viktima në 24 orët e fundit. Në Shtetet e Bashkuara, që mban vendin e parë për numrin e të prekurve në botë, janë infektuar 400.540 vetë, ndërsa 12.857 persona kanë ndruar jetë, 1.036 në 24 orët e fundit. Në Kinë raportohen 62 raste të reja dhe 2 të vdekur. Numri të prekurve në këtë vend nga COVID-19 është 81.802 me 3.333 viktima gjithsej dhe 77.279 të shëruar. Gazeta gjermane Der Spiegel ka shkruar një artikull lidhur me situatën dramatike në New York për koronavirusin. Në New Yorku është vatra e Shteteve të Bashkuara sa i përket viktimave dhe të infektuarve, ndërkohë që vetë Shtetet e Bashkuara janë epiqendra e COVID-19 tashmë në të gjithë botën, shkruhet në gazetë. Sipas Der Spiegel, tashmë sistemi shëndetësor në New York është në kolaps, pasi raporti është një respirator për 2 pacientë, që do të thotë 50% e pacientëve nuk kanë mundësi që të trajtohen me respirator. Spitalet dhe gjithë sistemi shëndetësor është i papërgatitur për këtë pandemi. Mjekët nuk kanë mjaftueshëm kostume, maska e mjete tjera mbrojtëse. Guvernatori i New Yorkut, Andrew Cuomo, është shprehur shumë i dëshpëruar për situatën, duke thënë se shumë qytetarë nuk e kanë kuptuar ende rrezikun dhe jeta vijon normalisht si në kohë paqeje. Kryeministri i Britanisë Boris Johnson është transferuar në terapi intensive pasi simptomat e tij të koronavirusit janë përkeqësuar, por është njoftuar se gjendja e tij është e qëndrueshme, ndërsa presidenti Trump ka ofruar ndihmë për shërimin e kryeministrit britanik. Kryeministri i Britanisë Boris Johnson është transferuar në terapi intensive pasi simptomat e tij të koronavirusit janë përkeqësuar, bën të ditur kryeministria, por raportohet se gjendja e tij është e qëndrueshme. Ishte një mas paraprake, në rast se kryeministri britanik do të kishte nevojë për frymarrje artificiale. Kjo nuk ka ndodhur ende. Kryeministrit i kanë dhënë oksigjen dhe ai është në mbikëqyrje të rrept. Është shprehur ministri i kabinetit Michael Gove, i cili është vetë izoluar pasi një antar i familjes së tij ka shfaqur simptoma të koronavirusit. Ndërkohë, kreu i qeverisë ka kërkuar ministrit të jashtëm Dominic Raab që ta përfaqësojë aty ku është e nevojshme, bëri të ditur zyra e tij. Kryeministri britanik ushtrua të dielën në spital 10 ditë pasi i qëndroi vetë izoluar në shtëpi me simptoma të vazhdueshme të kësaj sëmundjeje, përfshirë temperaturë të lartë. Edhe partnerja e Johnsonit, e cila është atzën, ka përjetuar simptomat të koronavirusit dhe ka qëndruar në shtrat për një javë, por nuk është bërë ende e ditur nëse ajo është shëruar plotësisht. Ndërkohë, presidenti amerikan Donald Trump ka ofruar ndihmë për shërimin e kryeministrit britanik Boris Johnson. Trump është shprehur se u kishte kërkuar disa prej kompanive kryesore
që të kontaktojnë menjëherë Londrën. Do të shohim nëse mund të jemi në gjendje ta ndihmojmë. Kemi kontaktuar me të gjithë mjekët e Borisit dhe do të presim se ç'mund të bëhet, është shprehur më tej presidenti Trump në një konferencë për gazetarët. I pyetur për të specifikuar trajtimin e mundshëm me të cilin mund të ndihmohet kryeministri britanik, presidenti Trump tha se bëhet fjalë për një trajtim shumë kompleks me mjete që sapo janë zhvilluar kohët e fundit. Ai tha se zyrtarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur takime me mjekët dhe se do të shohim nëse ata duan apo jo të hyjnë kësaj rruge mjekimi. Bashkimi Evropian do t'jap 15 miliardë euro për të ndihmuar vendet e varfra në luftën kundër pandemisë së koronavirusit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se me këto para do të ndihmohen vendet me sisteme të dobta shëndetësore që ato të trajtojnë krizën që ka shkaktuar koronavirusi. Ne do ta fitojmë këtë luftë vetëm me përgjigje të koordinuar globale, tha von der Leyen në Twitter. Kjo është arsyeja pse Bashkimi Evropian do të sigurojë edhe mbi 15 miliardë euro që të ndihmojë partnerët në të gjithë botën për të luftuar koronavirusin, tha von der Leyen. Më herët zyrtarët evropian kanë veçuar Afrikën si shqetësim për shkak të lidhjeve të saj me Europën, por edhe për shkak të sistemit të dobët shëndetësor në shumë shtete të këtij kontinenti. Shefi politikës jashtme të BE-s, Joseph Borrell, ka paralajmëruar se virusi mund të dalë jashtë kontrollit shumë shpejt në Afrikë. Ministrat e Bashkimit Evropian do të takohen përmes një videokonferencë sot për të diskutuar detajet e ndihmës financiare për vendet e cënueshme. Qeveria greke përfshin në paketën e fundit mbështetëse gazetarët dhe mediat e vendit me një shtesë në aktin normativ. Gjithashtu do të jepet fondi 11 milion euro për fushatën sensibilizuese që qëndron në shtëpi. Qeveria greke përfshin në paketën e fundit mbështetëse gazetarët dhe mediat e vendit. Ndërsa fillimisht nuk ishte diçka konkrete në lidhje me median e shkruar dhe të versionit të printuar, me një shtesë në aktin normativ, gazetarët e punësuar në median elektronike me mbi 5 punonjës do të përfshihen në asistencë speciale për të gjithë të punësuarët në biznese me xhiro të ulët, në rastin konkret nga mungesa e reklamave. Paralelisht, gazetarët që nuk kanë kontratë plot pune por ushtrojnë profesionin si freelancer, domethënë privatisht, duke paguar sigurimet shoqërore me numër NIP të aktiviteti privat, do të përfshihen gjithashtu në këtë asistencë 800 euro për 2 javët e marsit dhe gjithë prilin. Kjo asistencë nuk taksohet, ndërsa shoqërohet me mbulim të plotë të sigurimeve shoqërore, si dhe shtyrjet e afateve tatimore e kreditore për 4 muaj. Qeveria greke ka miratuar buxhetin qeverisës 11 milion euro për shërbime informative dhe komunikim të qytetarëve në kuadrin e mbrojtjes së shëndetit publik e mbrojtjes sociale, konkretisht për përballimin e parandalimit të virusit COVID-19. Buxheti për fushatën informative që ndrojmë në shtëpi do të shpërndahet në të gjitha mediat, si televizive, elektronike apo gazetat, në median e Athinës dhe periferike e lokale. Administrata Trump i kërkoi Kongresit një tjetër fond prej 250 miliardë dollarësh në formë asistence urgjente për biznesin e vogël amerikan që po vuan pasojat e pandemisë së koronavirusit. Sekretari i Thesarit Steven Mnuchin njoftoi se ka konsultuar propozimin me udhëheqësit e Kongresit. Nëse miratohet nga Kongresi, ky fond do t'i shtohet 349 miliardë dollarëve në formën e kredive të buta të miratuara në 27 mars si pjesë e masave stimuluese ekonomike, me vlerë totale prej 2.3 trilion dollarësh. Vetëm pak përpara njoftimit të sekretarit Mnuchin, udhëheqësi republikan në Senat McConnell deklaroi se është bërë qartë me shpejtësi se Kongresi duhet të miratojë fonde të mëtejshme për këtë program jetësor. Japonia do të miratojë një paketë ekonomike prej 1 trilion dollarësh për të ndihmuar ekonominë e vendit për shkak të krizës së koronavirusit. Paketa stimuluese e qeverisë do të përfshijë më shumë se 55 miliardë dollarë për pagesa kesh për familjet dhe bizneset e vogla. Kryeministri i Japonisë Shinzo Abe do të shpallë një paketë rreth 1 trilion dollar për të ndihmuar ekonominë e vendit në situatën e vështirë të shkaktuar nga koronavirusi. Paketa në fjalë është e barabartë me 20% të prodhimit ekonomik të Japonisë. Japonia po përballet me krizën më të madhe vitet e fundit për shkak të shpërthimit të koronavirusit, ka shprehur sekretari kryesor i kabinetit. Paketa stimuluese e qeverisë do të përfshijë më shumë se 55 miliardë dollar për pagesa kesh për familjet dhe bizneset e vogla dhe 239 miliardë dollar për të lejuar pagesat e sigurimeve shoqërore dhe pagesat e taksave. Abe tha të martën se shpenzimet e drejt për drejta fiskale në këtë paket do të kapin shifrën 358 miliardë dollar. Japonia deri më tani nuk është përfshirë nga shpërthimi i madh i virusit si disa vende në botë.
por ka pasur një rritje të vazhdueshme të infeksioneve në Tokyo, Osaka dhe zona të tjera. Javën e kaluar në Tokyo është dyfishuar numri i të prekurve nga koronavirusi. Në mbar vendin janë regjistruar rreth 4.000 raste me koronavirus dhe mbi 90 të infektuar. Ndërkohë, Shinzo Abe ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme në Tokyo, Osaka dhe 5 prefektura të tjera. Gjendja e emergjencës do të nisë të mërkurën dhe do të zgjasë një muaj. Guvernatorët do të kenë mundësi të mbyllin shkollat dhe bizneset, por autoritetet nuk do të kenë fuqi legale për t'i dhënë urdhër qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi. Megjithatë, disa mjek lokal janë shprehur se një vendim i tillë është marrë shumë vonë. Organizata botërore e shëndetësisë i ka kërkuar vendeve në mbar botën të mos nguten shumë herët me lehtësimin e masave ndaj koronavirusit në mënyrë që të shmanget përkeqësimi i situatës përsëri. Nëse ngrihesh shumë shpejt nga shtrati dhe vrapon shumë herët, rrezikon të biesh përsëri dhe të kesh komplikacione, është shprehur zëdhënësi i OBSH-s Christian Lindmeier. Disa vende në botë kanë paralajmëruar lehtësimin e masave të izolimit dhe të gjendjes së jashtëzakonshme. Të hëna në Austria tha se mund të nisë lehtësimin e masave të izolimit nga java e ardhshme, por kërkoi nga qytetarët që të vazhdojnë distancimin fizik si masë për frenimin e përhapjes së koronavirusit.